Por vetëse veturat nuk do të diskutim që mund të kalu në këtë pjesë, edhe në këmbë është vështirë të kalesh këtë urë. Jemi pikërisht në urën e Badovcit, në magistralin, në rrugën e vjetër të magistralis Prishtin-Gjilan, e ku tash një vit kjo urë me përmasa të vullja ka mbetur në këtë gjendje. Punimet kishin nisur qysh para një viti, ku është ndërtuar edhe rrugë alternative, e përderisa zakonisht punimet në rrugë bënd të shkurtojnë distancën në destinacion, për kundrazi në rrugën Prishtin-Gjilan do dhe kundrëta, janë bi 3 km që janë shtuar kësaj rrugë, krejt kjo përshkak të mos përfundimit të urës Gjilan-Prishtin. Pra, si që përmenda, për me vazhdu rrugën Prishtin-Gjilan, duhet me kalu ka kjo rruga alternative, e që parafërsisht zgjat dikun 3 km, pra kemi kalu urën e cila ka mbetur e pandërtuar, dhe momentalisht jemi duke kaluar ka rruga alternative.